Bashkia e Vaudejës ka nisur punën për rehabilitimin e përrojt i cili i përmbyti 10 shtëpi 5 ditë më parë. Kryebashkiaku Mark Babani thotë se janë vënë në funksion një mjet i bashkisë, njën nga ushtria dhe njën nga emergjenca civile, me qëllim rehabilitimin e përrojt. Ndonëse, si pas ti, zgjidhje përfundimtare do të ishte financimi i projektit, që bashkia e ka përfunduar tashmë. Kena njës punën shtumën, faktikisht, një ditë mbrapa përmbytjeve, shtumën, djelen për rehabilitimin e rrugëve të mbrëmshme, dhe që ashtë kryesore ne kemi këtë përru, që ashtë jo një përru, po po thush një lumë, që ka ba përruje shumë të mëllaja, dhe ashtë një përru që të është 30 vite, nuk ashtë vu dorën të. Normalisht, ne kemi punu në para 3 vjetë që kemi baj pastrim të kolektorit dheri në unaz të qytetit, por prurjet në këtë pru, në këtë moment janë kanë shumë mëlaja. Dhe ndërtimet palejet, është 30 vite, e kanë bë punën e vetë se ja kanë zonë rrugën ujit. I pyetur mbi akuzat që Partia Demokratike e Vaudejësit ka hedhur në drejtim të ti, Babani thosë se përroj nuk ka aspak lidhje me kanalet kulluese, ndërkohë që janë ndërtimet palejet të dhëna ndër vite dhe mungesa investimeve prej 30 vitësh, të cilat kanë quar në këtë gjëndje. Vjen kec për PD-n, e Vaudejësit vjen shumë kec me thënë drejtën, se janë aqë dëshpërum, se këto si janë kanale, të janë prurje malore, të duhet me diskutu për pritat malore për 30 vite që s'kam gjithë një projekt prej se Bashkia Vaudejësit është administru prej vitesh, prej PD-s, dhe unë nuk gjaj një projekt të mirë fill që tjetë funksional sot. Unë të pakte, dhe në që se s'mund t'i realizoj, projektet pëjla për të pakte një 100 vitet arshme. Babani thotë se si pas parashikimeve, fundjava do të ketë rikëthim të reshjeve, ndërsa apo meren masa në mënyrë që historia të mus për sëritet. Ndërko kras punimeve, Bashkia Vaudejësit kanë ngritur Komisionin për vlerësimin e dëmeve, të cilet janë të konsiderueshme, si në Banesa, ashtu edhe në Bagti.